Vdekje fashizmi. Ndërtove në altë madhëri i Shqipërisë pallatin në balë të Tiranës. Ose gëzove dot. Nuk arrive të shkelesh as në Sijadet e Persisë, as në koltukët e Italisë. Po,
Nuk arrive o mbret të ka pardhiseshe para pasqyrave. Nuk arrive të ash këtu as edhe një drek me atë gjelardinën tënde. Ta vundru në naltë madhëri, Emanuelte, Mussolinte, ata që se erë kanë ngritur doli për ty. Ta vundru në, ta vunë! Si arruan ata naltë madhërin deret që ke merë? A nuk u dhe ti miqve tënë fashistë suksin, gjerë në Adriatik dhe o the me gjithë zemër, merë një shtëdoni dhe ndjejeni vetëm si shpinë tuaj? A nuk ishe ti a y që me një fjalë që të thanë fashistët, u dhe lej të hapin ku të kishin qef zyrat të fashës dhe futën në përburgje ata që deshin të presin ryshin? A nuk ishe ti në naltë madhëri a y që u the fashistëve, amanet ushtërinë, amanet që të armatosni e të stërvisni me ustallarët tuaj tamam si për vete? Të gjitha i bere o mbret, po fashistët të engër në besë. Erdhën ata nga deti me vapor e aeroplanë dhe ty të abonë dronë. Ike mbret, ike, dhe nuk e gëzove të shkretin pallat që fashistët të ngritën si peshqes për çdo gjë që u kishe berë. Po s'ke që i bënë në naltë madhëri, kështu që nga shkruar, mbretrit, anën mbretrit. Ja, se nuk manë ata do të mua meken që sot në palatin mbretëror u bë mbret. Meke ku arrive. Linde ti na ur ku pillin vitë e ku shihni veçtrar të zinj. Babaj të roptua të rjetën në kazan të Selenicës për të sjellë në shtëpi një shinik misër. Nëna nuk laharë pa punuar që u gjaku të nxirte ty e ta mbante shpirtin ton gjallë. Bota për ty meke ishte mali dhe kraba. Kalonje ti në fshat dhe në çdo hap që bënje të dilte përpara beu dhe xhandari, vjetari, zengjini dhe kamshiku. Por ti meke nuk e ule kokën. Nuk e ule ti kokën as kur anje kamshikët, as kur flinje pa bukë. Nuk e ule ti kokën se me kokën nullur nuk u tund kërka. As beu, as xhandari. As mbretje që fligari, as signori e perandori.
kume që Zogë më i kume qenke Rimo i riture Zogë më i kume që Zogë më i kume qenke Hajde më i riture O nëse pasan O nëse pasanës Hajde më i lumite O nëse pasan O nëse pasanës Hajde më i lumite Vdekje fashizmit, shokë. Liri i popullit. Ritur me tule për o pëllumbite Ritur me tule për o pëllumbite Ritur me tule E nise me kapada i lëkë të mas o tri me Gjermanisë. Nuk pyet e ti njerë për malet dhe kalat e Shqipërisë. E kishe dëgjuar ti Hitler ndonjëherë zërin e karabinës sonë? Besoj të kesh dëgjuar se si i pritim ne edhe ushtritët tënde në këto viset tonë. Apo jo? Mustaqe derë.
të ndise në nevojtore o duqe kokë madhi. Ku të vanë duqe gjitha do të ka pardisora në përsheshet e Romës. Para kalonin para te e kemi shëzimtë dhe ty të duke se dridhe i bota e ne shqiptarët zgjeni vend ku të futeshim. Po? Ku të shkonte ndërmend ty o i vrarë se prente maleve tona, do të bëhesh në vare për të futur ushtin tënde. Ba. Atje në atë botën tjetër, do të takohesh me bura nga të shkallës tënde, me komandant nga të Romës, Sërbisë, Turqisë, që ashtu si ti, kanë ardhur dhe kanë në koskat këtu. Thua ju, Mekja u dërgon të fala. Dhe le të mbajmë ca vende bosh, për ata që elbet te do të duan të bëjnë atë që bëre tim në këtë vendin tim. Kurse për këte që po prehesh në nevojtore, më mirë mos trego. Se dhe mua Mekes më duket si shumë e rëndë. E rëndë, duqe? E rëndë? Buongiorno Perandor. Ç'kemi? Më shikon me inat se të zura krevatin? Ti që kur unë nise për të ardhur këtu, duhet ta kishe menduar këtë.
Nëse vërtet ti je perandor, po vjen dita që dalin perandorë, mbi perandorët. Dalin perandor që ta zemë si unë, një pala çoban me opinga dhe hop, nuk e ke ditur ti këte? S'më besohet perandor. S'më besohet se ne ty ta kemi thënë, që kur e shpallë veten perandor, dhe erdhe që nga Italia të na shikosh si rojme, si jemi me shëndet. Të kujtohet? Ti ecnje në për Tiranë me automobil dhe ajo djaloshi që quhej Vasil Laçi në emër të albanezëve të përshëndeti me 10 kokës. Ti atëre i ke gjindosur në Italinë tënde dhe u betove se nuk do të linje gjepa berë kundër atyre që të pritën me plumë kokës. Nuk e kishe keq, se fundja ti ishe perandor, dhe nderi ytë duhe vënë në vend si u ka i e mbretërve e perandorve. Kam pasur edhe unë Mekja 2 djem, 3 herë më të gjatë se ti. Dhe ti mirë mbeve si vdekja dhe mi degdise në ishull e Italisë. Veç një gjë nuk dinje ti perandor. Nuk dinje t'u theshe ushtarve, generalve tënd për para se të niseshin, që të mos gëzoheshin shumë se shkrepave të Shqipërisë është kudo një Meke, që po të gjeti me uniformë fashiste të del në rrugët me shpirtin. Hej, Gjuç, plak matuf. E more veç kush është Mekja? Ja ke dëgjuar ndonjëherë emrin Itali? Domosdo, emrin do ta ke shkruar në defter. Domosdo, emrin ma di. Ja unë jam Mekja. Me opinga lëkure, me masat, ko bure e vezme në bres. Unë ti dogja gazermat e ushtarët të zura, që në Sicili e gjerën bradashesh. Kudo jam unë Mekja, e kudo kam për të qenë, e ti do dridhesh nga unë, e data ka për të zen, edhe zgjuar edhe në gjumë. Pu, të pështy në surat, një palo burë dy pëllendë, një palo Viktor, me 2 gjishtë këndë. Pu, fare keqe. Tani jam vetë perandor.